Grupimi i Zotit Basha nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e Imarës, sepse kuptohet që është në pritje të çfarë do bëhet me rekursin. Pra, sërish ne kemi një pjesë të opozitës që kur ka zgjedhje, pavarësisht se këto janë zgjedhje, le të themi, jashtëradhe për kryebashkiakun, por janë një test apo jo? Sigurisht që zgjedhjet gjithmonë janë një test, por këto zgjedhjet e pjesëshme në fakt nuk kanë treguar si asgjë. Historia politike e Shqipërisë ka treguar që zgjedhjet e pjesëshme lokale përgjithsisht janë fitohen nga partia në pushtet, por nuk është treguar se nuk është ky thelbi i problemit, mendoj. Thelbi i problemit është se si tre dinosaurë të politikës shqiptare, qoftë Berisha, qoftë Meta, qoftë Berisha, qoftë Rama, vijojnë të mbajnë peng politik bërin në Shqipëri, duke mos lejuar qoftë hapjen e listave, duke mbajtur peng sistemin e listave të mbyllura, sistemin e kryetarokracisë. Nga një ran kanë premtuar për listat të hapura, kanë premtuar për primare, kanë premtuar për pyetje dhe pjesëmarrje të anëtarësisë, kanë atjetër marrin vendime arbitrare, qoftë edhe në rastin e Himarës. Pra, duhet të mendoj që duhet të ndalim tek thelbi i problemit dhe jo tek ato pasaj detajet. Partia Demokratike Euroatlantike Bashkë sigurisht nuk mund të futet në zgjedhjet e Himarës, përsakoj që ajo ende nuk është regjistruar. Ajo ka bërë rekursin dhe pret një lloj një përgjigje. Kështu që duhet të zgjidhë çështjen e ligjshmërisë tani më, pastaj të jetë pjesë e zgjedhjeve. Sigurisht që Basha dhe grupi i tij do të jenë në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2025, do jenë një alternativë për qytetarë shqiptarë. Ata kanë filluar me lançimin e programit që më një qeshor dhe vazhdimisht shfaqin pjesë të këtij programi për qytetarë shqiptarë, për publikun. Sigurisht që është një program ambicioz, pastaj i takon qytetarëve shqiptarë për ta vlerësuar atë.